problemi është i tillë që nuk i përgjigjesh dot në mënyrë të prerë me një po ose jo. Se? Po kërkon që gjëja të arsyetohet. Këtë ka bërë edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, kur është ndodhur përpara situatës që të trajtonte një shkelje që për ata që e kanë paraqitur këtë shkelje në zgjedhjet e kaluara për Bashkinë e Durrësit pretendonin se ishte dhënuar pikërisht kjo që ka parashikohet në pikën e 4 të dispozitës përkatëse në 92. Po ta lexosh këtë pjesë të kësaj dispozite, atje thuhet se 4 muaj përpara datës së zgjedhjeve dhe deri në formimin e qeverisë së re pas zgjedhjeve. Dhe gjitha kjo pasaj fillon dhe interpretohet. Dhe në mënyrë ndryshme. Kjo është dhe ajo që ka shkruar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kur ka trajtuar atë çështje. Në vendimarrje ti ka thënë ne nuk kemi target juridik ta trajtojmë këtë, sepse këtu bëhet fjalë për zgjedhje parlamentare. Për sa kohë që thyet deri pas për përfundimit mandatit të kësaj qeverie, pra formimit të qeverisë që del nga zgjedhjet. E parë dhe e gjykuar në këtë mënyrë, do thotë që s'ka shkelje të ligjit. Se ne jemi përpara zgjedhjeve vendore. Po, jemi në zgjedhje vendore, jemi në zgjedhje parlamentare dhe kjo dispozitë ka fuqi. Kjo pjesë e dispozitës ka fuqi për zgjedhjet parlamentare, por mund të shikohet ndryshe. Në vlerësimin tim, pjesa e parë e fjalisë, e cila përcakton 4 muaj përpara datës së zgjedhjeve deri në formimin e qeverisë që del pas zgjedhjeve, merr përsipër që të trajtoj periudhën dhe jo të përcaktoj llojin e zgjedhjeve, periudhën kur ka fuqi ky ndalim. Pse është shkruar kështu sipas logjikës time? Sepse deri 4 muaj para zgjedhjeve janë të gjithë inklud dhe qeveria, se kjo më shumë flet pastaj kjo dispozit targeton qeverinë. Janë të gjitha të detyruar, institucionet detyruar që të zbatojnë çfarë vazhdohet më tej në këtë dispozit. Kurse pjesa tjetër që thuhet deri në formimin e qeverisë së re është për të parandaluar me ligj tashti ato që ka ndodhur tek ne. Ka ndodhur në mënyrë të përsëritur. Kur në periudhën pas përfundimit të zgjedhjeve dhe deri në konstituimin e qeverisë të rezultatit zgjedhjeve dhe formimit të qeverisë së re, në rastet kur ka ndryshuar majoranca, pra opozita është kthyer në majorancë, qeveria, e cila vazhdon të ishte në detyrë, ka pasmar vendime të cilat i bënde në interesin e saj dhe vetëm të saj, si të tila. E, kjo parandalohet në përmjet kësaj mënyrët të shperorit në këtë dispozit. Pa, ndalohet në rasin se do të ishin zgjedhje parlamentare, përveç se ndalohet gjithçka deri në ditën e zgjedhjes, ndalohet edhe çdo tjetër që mund të bëj qeveria e cila është në detyrë ndërkohë, derisa formohet qeveria e re. E kuptoj. Unë kështu e interpretoj dhe përpasoj. Po që se pranohet kjo logikë që kam unë, nuk ka rëndësi fare se çfarë zgjedhje zhvillohen. Se dhe kjo që të dalë është qeveria lokale. Jo, qeveria lokale pasaj absolut nuk ka janë organ të qeverisës vendore, nuk ka pse të përdorim të gjë që qeverisje për qeveri. Jo, kjo është e qartë, more. Në qofë se bëhet zgjedhje parlamentare, kjo pjesë e dispozitës ka fuqi deri sa të konstituohet qeveria e re, pra të formohet qeveria e re, kurse në qofë se bëhet fjalë për zgjedhjet lokale, kjo dispozit vepron deri në datën e zgjedhjeve, deri kur zhvillohen zgjedhjet. E radhës, kaq. E kuptoj. Unë kështu e lexoj, dhe jo si, për sa kohë që e lidh ndalimin para ditës zgjedhjeve derisa të formohet qeveria, me atë që ora po kur që formohet qeveria, formohet kur ka zgjedhje parlamentare. Atëherë kjo ka fuqi vetëm për zgjedhje parlamentare. Po pse kryeministri tha që kjo është bërë dem babaden, është bërë gjithmonë, s'ka këtu tha shkelje të kodit zgjedhor. Jo, s'e di ta këtë. Po e tha te kronika sapo e dëgjova. Jo, nuk ka thënë është bërë dem babaden. Premtimet e kësaj natyre. Dem babaden. Kjo, kjo po po janë bërë prandaj. Po janë bërë vazhdimisht janë bërë të tilla gjëra më. Në gjithë procesin zgjedhor. Ky ka qenë një kangren e procesit të zgjedhur. Ndaj, ndaj edhe u përfshin kjo dispozit në kodin zgjedhor në 2020-ën. Është dispozit e re, kjo nuk ka qenë në 2020-ën është. Nuk ka qenë po në ana këshilli politik. Nuk që dakordësia midis palëve. E kuptoj. Pa, nuk ka qenë përpara një dispozit e tillë kështu e shprehur. Kështu e shprehur kjo dispozit. Ka ardhur si e tillë dhe është formuluar si e tillë dhe ka rënë dakord palët, partitë politike,
që ta formulojnë si të tillë, ta përfshinë kodin zilor, për të parandaluar ato çka ka ndodhur më parë. Pastaja, ti quash kinezërira apo jo? Po, edhe mund të quash kinezërira. E di çfarë quhet kinezëriu në këtë rast, mënyrë se si formulojnë. Mënyra se si është formuluar. Se si është formuluar, sepse duke formuluar shikon se çfarë bën, mund të përgjigjesh edhe po, edhe jo. A? Kur gjërat mund të formulohen shumë, më thjesht, shumë më thjesht dhe shumë qartë. Kjo është për mua edhe një ndër arsyet pse. Zoti Celibashi i ka kërkuar, Zoti Celibashi i ka kërkuar Kuvendit të Shqipërisë, Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore, që të bënte pjesë të reformës në përgatitjen e zgjedhjeve, dhe zgjedhjet ishin zgjedhje të radhës, zgjedhje për organet e qeverisë vendore, çështje që kanë të bëjnë pikërisht me këtë gjë. Pra, me përdorimin e asetëve publike, sepse ka ambiguaj, nuk arrin dot, pra mund ta përdorosh ndryshe, sipas interesit, mund ta interpretosh. Dhe partit politike ose Kuvendi i Shqipërisë asje mori fare në konsiderat të gjë, asu mori fare për jesë bërë jasë në ndryshim gjëmë, si që dim në kodin zjedhor, në funksion të zjedhve të 14 majtë. Në Celibashi i bie të jetë në vështirësi aktualisht, sepse a i tha nuk kemi marrë ende një vendim. Ne do të shprehemi kur të ketë, kur kjo të mos jetë vetëm një premtim, por të jetë një vendim. Atër do të shprehemi dhe ne si institucion. Pa tjetër, pa tjetër. Është i gjendur në vështirësi, po do të andikim pas pak. Dhe në qoftë se do të ketë dikush që ta shpiri këtë çështje, ta ankiboj këtë çështje. E kuptoj. Zoti Vasili, siç e përmenda, ka reaguar në rrjetet sociale në lidhje me këtë premtim të bërë nga kryeministri. Shumë në fakt zoti Vasili e kanë interpretuar këtë premtim të bërë prej tij si një moment kritik të vetë kryeministrit, i gjendur përballë disa sondazhesh që e tregojnë atë në rënje, është detyruar të bëjë të tilla premtime duke e shkelur kodin zgjedhor. Ju mendoni se është kështu dhe a shkelur kodin zgjedhor? Do me lejen të ndo të zgjerojnë që përgjigjen. Sepse, e para të rrëzojmë alibin që nuk u shkelur kodin zgjedhor. Kodin zgjedhor është shkelur. Unë kam qenë një pjesëmarrës shumë aktiv në këshillin politik, kam qenë një nga katër anëtarët, dhe ka qenë një debat shumë i madh, ka qenë një kusht për të vazhduar apo për të mos vazhduar atë mision të atij, në mënyrë veçantë kjo dispozit. Zoti Kuma e mban mend se ka qenë pjesëtari i atyre tavolinave. Dhe, si asnjëherë më parë, në kod, janë vënë specifikime, kaq të qarta lidhur me këtë punë, bile kaq specifike sa që në atë kohë u mendua mos janë shumë detaje. Po pas kemi bërë mirë që kemi vënë ato detaje, sepse duke menduar me që kemi të bëjmë, ishim detyruar. E që thot pika për kacë? Pa. Nuk po rip 4 muaj, nuk po rip datën, që është e qartë që ishë 4 muaj, po thot, ndalohet propozimi, miratimi, apo nxjerrja. Jep 3 kategorizime. Të akteve ligjore në ligjore, të cilat parashikojnë dhënien e përfitimeve, për kategoritë caktuar popullsisë si akti parashikojnë rritje pagash, pensionesh, mbështetje ekonomike sociale, ulje heqje taksash, vendosje amnistifikate fiskale, privatizim, dhënie pasurive, përveç se kur nisma kushtozohet nga kushtet e fatkeqësisë natyrore. Ky është gjua që me një gjuhë fani për mungesën e edukatës për sharlatani, thanë jemi situatë jashtëzakonshme. Nuk është gjendje fatkeqësisë natyrore që të shpërdorojë këto kompetenca. Spari. Së dyti, cila ishte kuptimi i dispozitës, sepse dispozita është merret si pjesë integrale e kodit. Do thotë përdorimi i këtyre formave dhe mënyrave nga ai që qeverisë vendin, stop, nuk mund të ekzistojë më. Pra, fushata zgjedhore, zgjedhjet janë gjithmonë politike. Qofshin lokale, qofshin qendrore. E kuptoj. Sepse ky kryeministër është një herë ish kryetari i Partisë Socialiste. Nuk është kryeministër teknik, jemi situatë jashtëzakonshme, po shkojmë zgjedhje, kemi qeveri teknik. Ky është drejton, firmon zëvullos për gjithë ata. Pra, ky është një pjesëmarrës aktiv, kryesor, në fushatën politike. Dhe sigurisht që dispozitat e thonë shumë qartë të gjë. Por njerëzi nuk ka harruar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në udhëzimin që kanë nxjerrë në të fundit, që kanë nxjerrë në janar të vitit, ku ka thënë ndalohet zhvillimi veprimtari, thotë ndalohet promovimi projekteve të ndryshëm në investime, shërbime e tjerë për të cilat fondet janë planifikuar pas datës 13 janar, jashtë programit vjetor. E gjithë propozimi i bërë, qoftë me 50.000 lekë, ishte i pa planifikuar, dhe është kaq e vërtet, sa që Ministri i Financave, pyetur nga ju, pak javë më parë, tha ne nuk dim, a do t'a japim, do shikojmë qoftë se kemi të ardhurat. Pra qartësisht veprimi, ka të bëjë me aktet të nxjera, jashtë planifikimit që ka buxheti e tjera. Pra përmbush të gjitha, edhe si pas
udhëzimit fundit. Pra, të shkojmë më tutje, do thoni ju cili është arsyeja. Arsyeja shumë e qartë. Ide, duke parë shumë qartë, që nuk ka qatë, që Edi Rama nuk ka qatë hedhin trek. Vetëm gjithë thotë, hetë fantazira, do ndodhi. Se për një llogari shumë thjeshtë, që do duam të jemi konkret, boll indeksimin e pagës të kishë bërë Edi Rama, në mënyrë korrekte, vit pas viti. Se për vitet kanë qenë gjitha me rritje ekonomike, në përshtim të vitit 2020. Sot, dy fishimi pagës të administratës do ndodhte. Në rast se do donte të kishte të tërgonte që ka vullnet. Sa do të shkonte? Nëse do të ishte minimumi do të kishte 830 euro. 830 euro. 900 ka premtuar ai. Un po them. E kuptoj logjikën prapë, ndaj po pyet. Unë jam mashtrues si Edi Rama. Un po them me një kalkulim, mund të ishte edhe më shumë ndoftë, ha. Po themi të jemi fare të saktë, sipas kalkulimeve që profesionistët bëjnë. Iku edhe ky element i parë, tjetër. Vim tek elementet tjera më konkrete. Lidhur me 50.000 lekë në pensionizëm. Jemi të lumtur pa fund që të kjo të ndodhte. Pyetja është kjo. Pse tani? Të ardhurat u krijuan në vitin 2022. I paguan shqiptarët me rritjen e çmimeve, apo s'është kështu? Sepse dihet për ato u krijuan. Pse nuk ja dha pensionistëve ndërkohë që kompensoi për materialet e ndërtimit të gjithë të ndërgjitë të ia pa fund e paha? Me një fjalë, kur pensionistët vinë mbrapa atyre klientëve të tenderave, ishte shumë merak se mos nuk fitonin të ndërgjitë që kishin marrë tenderat nga 100%. Ju keni demaskuar, keni nxjerrë që kanë marrë me 104%. Një dy disa raste, nuk ishin merak, si ishin pensionistët, ishin këta. Tani, çka kuptimi ka kjo? Elektoral. Po pse ka elektoral? Se ky shikon që nuk ka çat gënjej, më thot të hedh, thot kush të gënjej të gënjej, thot kush të ket varfëria ti e madhe të ndodh që të bëj diçka, të japi përgjigje pak ditë. Ne e dim shumë mirë kush bën një kalkulim thjesht. Këto janë shpenzimet e më pak se një javë të një pensionisti, parë mesatare në pensioneve, ja, barnat e një muaj aq më pak, pra së është asë ndime që ndrushme dhe asë gjithë tjetër. A kanë njësë më serioze. Ne kemi depozituar projekt ligj për indeksimin e pagave. Inflacioni është 8.6% si pas bankës qëndrori, si pas meje. Qëfar ndodhë? Ta nuk, njerëzit nuk, punojnësit nuk indeksohen, që do të ndodhë? Varfërohen vazhdimisht, pasi, është e qartë, paga jote, po themi 500.000 lekë, po marrim pag, a priori po flasim për shifra, kishte këtë fuqi blerëse. Ndërkohë që inflacioni rritet, paga jote vetëm humbet fuqin blerëse, ti varfërohesh. Çfarë është indeksimi? Të pak të ndërruash këtë bazikën. As këtë nuk e bën dhe i rrëzon këto nisma që të gjitha. Pa preshtim, këtë bën sikur gënjen. Pse? Është shumë e qartë. Numrat, llogaritë nuk mund të shkojnë sepse do vej, po për të qenë fare thjesht unë vi nga një. Unë vi nga parlamenti. Para pak. Po. Tani. Është e paralizueshme, domethënë po thoni, edhe nëse kthehet në vendim ky premtim është i paralizueshëm. Kjo është përveç se paralizueshme, është e turpshme. Sepse në rast se ti ke të tilla gjëra, ti je pak çaj, a jemi në muajin mars, Ola? Po. A kemi në fund jemi, ja, 30 mars. Ka kaluar një buxhet në vidin para 3 muajsh, 4 muajsh? A ishte një buxhet me të ardhurat të rritura, më thënë thash po. Kush e pengoi ti a bën ti? Qofse llogaritë shkonin. Pse nuk e bëri këtë gjë? Pyetje shumë e thjeshtë do pyesë shqiptarët. I kishe, ke buxheti çfarë është? Ishte thesi i madh i parave të shtetit, ku ti kalkulon pjesën dhe sipas prioriteteve u vë. Ti nuk i vure. Edhe në rritjet ke parë rritje nga 6-7%, të vogla, të fragmentuara, absolutisht një gjë për të mbrojtur qytetarët. Ne kemi thënë jo një herë, po 10 herë, cila ishte ndihma që u ofroi qytetarëve. Ne kemi bërë kontrastin. Sa jepte Kosova, sa jepte Maqedonia, sa jepte Shqipëria. Ata me 2.3 miliardë buxhet 2.5, ne me 4.5, ne nuk japim as 1/10 atyre që japin ata. Ata japin 100 euro çdo pensionist. E kuptoj. Tani zoti Vasili, se kam një pyetje për këtë dispozitën, e cila po prodhon diskutime dhe debate. Përse nuk arritët dot që ta formulonit atë siç duhej në Këshillin Politik? Jo, të lutem. Jo, nuk duhet të bëhet, nuk duhet të bëhet. E dëgjova zotin Kume. Jo, nuk duhet të bëhet. Domethënë, në kuptimin e këtij fjalës. Po, sepse kjo ka sjell interpretime të ndryshme. Jo, nuk ka interpretime diçka unë. Këto janë. E dëgjova zotin Kume apo jo? Këto janë alibi. Janë alibi. Për t'i justifikuar Edi Ramës pa ligjshmërinë e vetë. Në rast se Edi Rama gojën plot, sepse ju e dini që shpjegimi... Po të ishte e shkruar ndryshe, ndoshta nuk do... Unë do flasë gazetar, nuk flasë politikan. Shpjegimi që me Debek nuk e shkel kodit, erdi mas i dha intervistën atje të kë shkallë dhe kryeministrisë. Dhe tha, s'ka gjithë se shkel ligje. Po. Dhe që më duen mua kini zërit e ligje. Bëri publike... Raportin shkyrë. Kjo raportin me kodin, për këtë nuk ekziston.
Pra unë shkej ligjin, sepse unë jam i sigurt që atje nuk më dënojnë. Ju e dini, në zgjedhjet e shkuara, edhe dënimet që u dhan, ka si i kontrolluar nga në Komisionin e Zgjedhjeve dhe nga 50.000 lekë, 100.000 lekë vjetra, edhe ato gjoba i hoqi. Ju i mbani më atë gjë. Ndërkohë që ne denoncimet ishin me qindra. Ky është fakt. Dispozita shumë e qartë. Ola. Pra ka ku ka përcaktuar dhe format se kush duhet ndodhi. Thot rritje pagash, pensionesh, kjo të specifikuara, pra do thot, o shtet, o qeveri, ti hyn në garë si i barabartë. Dhe në këtë periudhë ti dhe ata që konkurrojnë përballte janë të barabartë. Jo ti i ke ca avantazhe. Dakor, pra po pse interpretohet në mënyra të ndryshme? Sepse është jo s'ka interpretim. Do janë alibira që krijojnë ati. Dispozita do thotë është shumë e qartë. Ti je kryetari i partisë. Është kryetari i Partisë Socialiste. Është ngar. Është ai që bën fushatat lart e poshtë. Si ky, edhe bën fushatat dhe ky ka thesë parave dhe tak nuk i bëri në buxhet. Buxhet ishte legjitim. Të bënte të gjitha parashikimet e vet, të bënte politikën e vet. Plotësisht dakor. Po. Ta pëthesim ti, po, unë kam, këta kundështarët e mi nuk kam këto parat, unë i kam. Nuk është të jandronë fatin e ti. Bështë e qarë që çdo njeri bën llogari, di shumë mirë, çdo njeri që çfarë dermani bën 50.000 lekë. Por ky shpërdoron siç bëri, ju marrni mend, si shpërdori në 2021-shin, i keni raport në OSB-s, jo, më harroni çfarë them unë, dhe thelbi i tyre ishte edhe në Zyrën e Amerikës para pak ditësh, në raport Departamenti Amerikan të Shtetit, ju keni konsideratë çfarë thoshin. Shpërdorimi i administratës publike, fondeve shtetërore, fondet e rindërtimit dhe të tjera dhe fondet administrative. Kështu që dispozita, dispozita po duash të shihesh. Sa duash më së. Atëherë. Si argument ta sa që unë thashë që do të ishte mirë që dispozita të ishte shumë më mirë e qartësuar sepse lë vend për tu përdorur sipas rastit. Sipas rastit. Megjithatë, zoti Kume, të pres vetëm për një fjalë, vetëm të lutem, vetëm 30 sekonda. Ju mbani mend se ke qenë pjesëtar. Dhe ju dini shumë mirë se me çfarë mundi dhe me çfarë rezistencë jemi hasur ne, se ka qenë propozimi ynë, nuk ka qenë propozimi Partisë Socialiste, për ta përfshirë atë. Dhe pikërisht ju e dini shumë mirë që është maksimumi maksimumeve që mund të arrije në kushtet e refraktaritetit sa ta donin ta përdorni siç e përdorin. Po, kam falësisht, absolutisht. Kjo ishte, ky ishte një zhvillim goxha pozitiv i kodit zgjedhor xhanam. A dhe i përshëndetur nga gjithë. Nuk është pse u vu dhe çfarë u bë derisa u përfshi në kodin zgjedhor. Nuk është ky diskutimi. Por mënyra se si po, por mënyra se si është shprehur, ka lënë vend. Dhe që ka lënë vend, u mjafton t'ju të sjell në vëmendje të atyre që po na ndjekin. Atë se si e ka lexuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve këtë pikë të këtij neni kur është ndodhur përpara detyrës dhe kërkesës që të gjykojë për një fenomen, për një ngjarje të denoncuar që kishte të bënte sipas denoncuese pikërisht me këtë. Shikoni se si thot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në qoftë se bëjmë leximin literal, pra gërm për gërm, të nenit 91.4 të kodit zgjedhor, dhe thot në thonjë sa, deri në formim në qeverisë re, pra shkëput këtë pjesë, duket, thot, se legjistatori e kufizon miratimin e akteve ligjore dhe nën ligjore që parashikojnë dhënien e përfitime për kategoritë caktuara, vetëm për zgjedhjet e përgjithshme për kuvendin. Pra ky është arsyetimi që ka bërë komisioni. Dhe në fund fare, pasaj thot, për këto arsye, ne e hedhim poshtë kërkesën e bërë, sepse nuk kemi bazë ligjore për ta trajtuar. Po, është i drejtë arsyetim i bërë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Ja, për mua, arsyetimi kështu i bërë, nuk qëndron, por unë jam i mendimi që arsyetimi mund të bëhet ndryshe. Si, e gjitha kjo duhet lexuar, jo si përsaktim, në këtë mënyrë të formuluar, jo si përsaktim i asaj se për cilat zgjedhje ka fuqi vepruese kjo pikë e dispozitës, por për çfarë kohe dhe koha është zgjeruar nga ato që ka parashikohet në pikat e tjera të kësaj dhe në nenet të tjera, nga deri në ditën e zgjedhjeve, është zgjeruar më tej se sa kaq, deri në formimin e qeverisë së re, pra veprohet, po e po, gjithçka deri në ditën e zgjedhjeve, pra është ndaluar deri në ditën e zgjedhjeve të bëhet kjo, pavarësisht se çfarë zgjedhje bën, politike apo për organet e qeverisë së vendore, dhe në qoftë se zgjedhjet janë politike, parandalon, ose ndalon kjo dispozitë që e formuluar, përplasjen me po të njëjtin fenomen me cilin jemi përplasur përpara, kur qeveria në detyrë merrte vendime të cilat kishin efekte jo më në mirë qeverisë në vendit, por efekte që varëshin nga interesat e saja. E kuptoj. Pa. Që do të thotë, në qoftë se ne do të ndodhemi përpara një
rastit të tilë, kur vendimi do të meret, na boja, sepse vërtet, është vetëm deklaruar, vendimi do të meret, dhe do të ketë pasaj ankimin për të vendim, unë presë që Komisioni Qendror zgjidhje të rishikojë qëndrimin e tij. Ja ta dëgjojmë pak, Celibashi sot tha duhet respektuar ligji, megjithatë ne do të shprehemi kur ky të jetë një vendim, dhe jo një premtim. Ta ndjekim pak edhe rikthehemi, vazhdojmë diskutimin. Ato që kryeministri Edi Rama e konsideron kinezëri, komisioneri qytetëror i zgjedhjeve e quan ligj që duhet zbatuar. Qëndrimi vjen një ditë pas deklaratës së kreut të qeverisë, i cili me epitetin kinezëri shoqëroi reagimin për dhënien e 5000 lekëve për pensionistët në prag të zgjedhjeve lokale, kur kodi zgjedhor që vet ka votuar ndalon aksionet financiare 4 muaj para zgjedhjeve. Nëse një gjë është e parashikuar në ligj, do duhet të respektohet dhe zbatohet ligji. Nëse është ligj, është ligj. Nuk di t'i jap një përkufizim tjetër apo një cilësim tjetër. Sa kohë një rregullim është pjesë e ligjit, do duhet të zbatohet strikt. Celibashi pohoi se përcaktimi ligjor për ndalime 4 muaj para zgjedhjeve ka të bëjë me garën elektorale parlamentare, por saktësoi se kjo nuk e ndalon KQZ-n të ketë të njëjtën ngjasje edhe në monitorimin për zgjedhjet lokale. Gjithsesi, kjo nuk na ka penguar dhe nuk do të na pengojë që KQZ vendimarrjet e caktuara, edhe pse duket sikur përfshihen në këtë rregullim, të mos i konsiderohet dhe të mos i vlerësohet. Komisioneri saktësoi se për momentin jemi në kushtet e një deklarate. KQZ tha ai do të mbajë qëndrim vetëm kur të ketë një vendim konkret. Ne nuk vlerësojmë deklarimet në momentin që do të ketë një proces të tillë, pra një akt, qoftë qeverisë apo të kryeministrit apo të një ministrie. Atëherë do të disponojmë me vendimin. Ilirian Celibashi të rruqi vëmendjen kur tha se duhen parë me kujdes përcaktimet ligjore mbi vendimarrjet të cilat kanë efektet financiare. Nëse ai parashikim për të shpenzuar është brenda parashikimeve buxhetore të përcaktuara dhe të vendosura para periudhës 4 muajore, do të thotë që ai është në përputhje me parashikimet e kodit zgjedhor. E kundërta e bën atë akt jo të përputhur me dispozitat e kodit zgjedhor. Komisioneri bëri me dije se KQZ do të drejtohet institucioneve shtetërore me një udhësim, i cili saktëson sjelljen kryesisht të administratës gjatë periudhës elektorale. Ky ishte qëndrimi i zotit Celibashi sot. Po, zotit. Shumë e qartë. Do të shasitet ndryshe, sepse kodi nuk është një mekanizëm i cili rrëmbën një fjali këtu apo jo. Po, është në grym dhe në frym dhe në gërm. Dhe ajo që kodi ka zhvilluar si kur më parë, ka ndodhe vërtet me tëra qeverit, ma dhe djathë. Ka përdorë këtë mundësi, po themi, apo këtë gjithë të pashkruar, por e vetë me gjë. Ishte, besoj një nga krye formulimet, që ne nuk ndryshuam atë sistem gjadhor në këshirë politikë, nuk kënë ndryshimet të jashtëzakonshme, ishte shpërdorimi i administratës dhe fondeve publike. Dhe ky përcaktim, sigurisht në rrasë konkrete shumë banal, sepse mënyrë veçantë që është pensioneve është një akt normativi cili ka dalë më pas. Ju e dini çfarë janë ato normative. Janë akte që dalin jashtë parashikime për katëse të buxhetit të mëse thash, janë rishikime. Pra, është shumë flagrant. Por, në mënyrë të veçantë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të jetë absolutisht shumë vigjilent edhe për një arsye themelore. Praktikisht, kryeministri i vendit, një nga aktorët me rëndësi të jashtëzakonshme në mbarvajtjen e zgjedhjeve, sepse qeveria ka dhe përgjegjësi të saj në mbarvajtjen e zgjedhjeve. E duhet të jetë ai më i kujdesshëm nga të tjerët për të zbatuar e përçmon legjislacionin dhe thot është një kineziri. Pra një fjalë legjislacion që është për të mos u marrë konsiderat për të shkelur. Tani të kthehemi në kohë. Po ky në Këshillin Politik kush ka qenë nga socialistët, ma kujtoni pak? Damian Gjikmi. Okej, okay, po. Po të kujtoj, ky zotëria sot që thot kineziri për kodin, se duhet të kthehemi çik të shkuar. Kur kodi zgjedhor vendosin në 2011 në 2012 në largut kur ky ishte në opozit, vendosi të mos shpërdorohen dhe bile dhe mjetet automjetet të mos përdoreshin të administratës. Unë kam shërbyer, kam qenë ministër dhe ka qenë fushata e vitit 2011 në Tiranë, me që jemi zgjedhur bashkiake, të tërë antarët e qeverisë, përfshirë dhe kryeministrin, për gjithë aktivitetet jashtë detyrës tonë, kanë udhëtuar me makina me qira. Me qira. Të cilat paguheshin nga fondet e partive politike. Sepse ulërimat e klithmat e këtij që zbatohet kodi pik më pik, me gjithë gjiknurët e me gjithë çka kishte me radhë, ishin namin. Le të më korrigjoj profesor Kumja nëse nuk jam i saktë në këtë që the, po këtë e kam mbajtur kurse kam marr makinë me qira, po marr një element. Pra, për këtë
personaj, kur ky është në opozitë dhe i duhet ligji, ligji është kurt. Ashtu si që duhet jetë ligji. Ndërsa kur është ky në pushtet, është kinezëri, një rrec kur të shkelër. Dhe, në rastin konkret, po them sërish, nuk është thjesht shkelje, nuk është tërmjeri. Nuk është tërmjeri, nuk tërmjeri në opozitë, nuk shqetëson njëri në opozitë, nuk është, është ky. Ky është problemi këtu, cili është mesazhi i zbatimit të ligjit në këtë vend. Kodi është një dokument i cili miratohet me 3-5. Është një dokument i lartë në pikpamje të fuqisë juridike të tij. Nuk është një çdo ligj është absolutisht i detyrueshëm, por kodi ka një tjetër fuqi. Ky sillet me kodin në këtë mënyrë. Mendoni tani si sillet me pronat, si sillet me ju që u shkatron pa ligj. A u shkatroi pa ligj prestigji i zot? A ishte pa shkresë? Pa dokument. Pa dokument, pa gjykat. Pa dokument. Këtë raport ka kimë ligj. Endes kishte folur gjykata kur ato paraqitën ato. Ky do të përvetësoj. Kjo është ideja. Dhe në këtë rast gjëja merë nuk është fare kjo, që do japi këty bakar, të japi diçka për pensionistët fundfund si ka vjedhur sa shqepur me 100 milion, etj. Të thash prapë, mendoj për të energjit, nuk mendoj për pensionistët. Por problemi që do në këtu, shqiptarë duhet kuptojnë që kanë një njeri që është anti-ligji vetë. Nuk pytë kjo për ligjë. Pra ndaj, kjo është qëtësi madhorë. Pra ndaj, është për vajtën fushatës, në ratë parë votojnë për të rivendosur ligjin, që unë, ti, dhe ai jemi barabartë. Jo ai ka ligjin e tij dhe mund ta dhunoj neve. Kjo është tebeli. Tani kur Rama bëri këtë premtim në fakt zoti Kume dhe zoti Vasili doli nga mbledhja e qeverisë, nuk e di nëse kishte të bënte me një vendim qeverie. Si më ka qenë në aktin normativ, më ka qenë u mor vendim për premtim. Po jo se Celibashi thot në rast se ky do të jetë një vendim, atëherë po ne do të shprehemi dhe do të të them ti gjë. Ata kanë përgatitur akt normativ. Normalisht, po them edhe gjë tjetër. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka të drejtë që të mbajë një pozicion shumë prerë dhe deklarativ. Vendimarrja është një çështje tjetër, punohet me akte me dokumenta, ku të dekurajojë dhe të tërheq vëmendjen kryeministrit dhe kujtdo aktori politik kur ai raport me kodin shkon në një formë e ka bërë sot apo jo? Kjo gjuhë duhet të jetë gjuhë drejt për drejt për çfarë arsye? Sepse ne vim nga një palë zgjedhje të shkatëruar 2021-shit, ku raportin s'e kanë bërë unë, raportin e ka bërë Osbe Odiri, ku krye gjën jo rastësisht Departamenti Amerikan i Shtetit, mas një vite të sa ta rimerë sërisht. E pat, kishte pjesa, shpërdorimi administratës, milionat të fondeve të rindërtimit, të gjithë administratë militante, të tëra fondet e tendera cilat u dhanë në moment e fundit, i radhiste me radhë. Pra, në këtë situatë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është për para prerogativës që është administrator i zgjedhjeve cilat pa tjetër duhet dalin nga bataku ku kanë hyrë në organizimin dhe në mënyrën si janë shfaqur. Se vim pas një palë zgjedhje të shkatruara, ku aktori kryesor mbani mend probleme me daljen e dhënave, që u bë problem shumë i madh, ku ishin vetë qeveria ishte aktor i kësaj çështje. Pra, në të gjitha rastet nuk mundet të rri dot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si një komision i cili është ngritur në Skandinavi, ku sigurisht është një mjedis politik, sepse çdo simptom e shkeli Petrit Vasili i opozitës apo e shkeli Edi Rama 10 herë më përgjegjës sepse ka gjëra në dorë, duhet jetë deklarativ, i fort, i prerë, dhe asnjëri nuk e kritikon Komisionin Qendror i Zgjedhjeve, i thotë, ndalu, kujdes, mos vazhdo me tutje, qëndimi do jetë shumë i fort. Sepse për këtë është, në fund ditës se çfarë do mbahet më. Çfarë zgjedhësh bëm? Janë zgjedhje me standard, një zgjedhje të vështira, zgjedhje që krijuan qetësi politike, sepse zgjedhjet bëhen për të krijuar qetësi politike, pra me zgjedhjen e tyre, apo krijuan e rishtuan tensionin, e shkatruan tensionin. Sepse sigurisht, kur ky sillet në këtë mënyrë, patjetër do ketë kundërpërgjigje, nuk e fal njëri këtë gjë, dhe ai e di këtë gjë. E kuptoj. Dhe së fundi, zoti Kume, dua të di në rast se ky kthehet në vendim dhe KQZ reagon, ban një qëndrim, si veprohet, cili është qëndrimi dhe si, cila është rruga ligjore ndoshta, ose ma thoni ju institucionale, qëfar ndodhë më pas pra? Në qovë se keni ndjekur me vëmëndje deklaratën e zotit Celibashi, për mua ai ka të reguar se si do veproj dhe ku do të shkoj, kur problemi mund të kishe mbyllur me njëherë. Mund ta kishte mbyllur që aty. Po mund ta kishte mbyllur që me këtë deklaratë, mund ta kishte mbyllur, thoshte ne kemi një precedent të mbarshëm, kemi marr dikur para sa para sa kove kemi marr një vendim që me këtë gjë nuk merremi. E kuptoj. Kështu e kemi pas lexuar, por jo, Celibashi nuk tha këtë gjë. Celibashi tha ne jemi të gatshëm dhe të angazhuar nga fillimi deri në fund për ta trajtuar dhe për të dhënë përgjigje fenomenit, rastit që ndodhet. Kjo për mua është në vim të asaj që kërkoj edhe zoti Vasili, që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk duhet të shkojë
të bëj sa i të shikoj, por Komisioni Qendror i Zgjedhjes, institucioni përgjegjës për mirë administrimin e proceseve zgjedhore. Proceset zgjedhore të cilat deri sot dhe veçanërisht këto të fundit fare dim se çfarë ka ndodhur për to, i duhet patjetër që jo vetëm ta lexoj ligjin, po të këmbgulë për zbatimin e ligjit, duke patur si të parë dhe kuriosore, jo vetëm atë se çfarë do të prodhoi vetëm dhe kuriosisht vendimi i tyre për njërin apo tjetrin që shkel ligjin, por plotësimin e standardeve. Ne jemi në kushtet kur vim nga proceset zgjedhore, të cilat kanë shumë probleme të mëdhaja. Dhe në qoftë se do të vazhdojmë si të tilla, interesi i garuzëve politikë ky është more që të zhvilloj një proces zgjedhor që tjetë sa më shumë i distancuar nga ajo që kanë shkruar vetë këta në ligj. Sepse vetëm duke u larguar nga ligji, bëjnë çfarë duan për veten e tyre. E, rojtari më i madh është zoti Celibashi me gjithë strukturën, i cili për mua, me këtë deklaratë që ka bërë, ka thënë kujdes se ne nuk do të jemi, se ndryshe do ta kishim thënë, s'kishim se mos ta thoshim, në të njëjtat pozita që kemi marrë vendimin dikur kur kemi trajtuar këtë çështje. E kuptoj. Pastaj problemi i madh është ai që tha edhe zoti Vasili, për mua nuk është ky rasti. Vetëm natyrisht, ky është rasti i cili bën pis në qoftë se bën pis procesin. Pa, ndikon në atë vlerësim që do të bëhet sa dhe si u arritën standardet. Por ama ka një problem shumë të madh kjo çfaqje me të që ne po përplasim sot si rezultat i faktit që jemi në një procesin zgjedhor, sjellja. E kuptoj. Sjellja ndaj kërkesave të shtetit ligjor. Ky është alarm i madh për mua. Ora ne nuk kemi asnjë vështirësi dhe kemi kapacitet të plota dhe mirë të realizuar për të shkruar ligje. Por ne ama kemi po kaq shumë mangësi në zbatimin e ligjit. Dhe të mos zbatosh ligjin, do të thotë të ndeshësh pastaj me të tilla situata. Me të gjitha situata të cilat nuk do donte asnjëri nga ne të ndeshën, përveç se ata të cilët përfitojnë nga mos zbatimi i ligjit. Pra, problemi i madh tek ne është kultura e munguar ose kultura akoma e pa formuar për të bërë atë çka kërkon dhe si e kërkon funksionimi i shtetit ligjor. Faleminderit zoti Kume, faleminderit zoti Vasili për prezencën në studio dhe analizës që i bët kësaj situate. Do të shkojmë në publicitet, kthehemi sërish pas pak.